Ligji për brani tjelat ka sjellur në përplasje të qëndrimeve të partnereve brenda koalicionit qeveritar. Kryeministri Christian Miskoski komentoi sot deklaratën e deputetit të koalicionit Vlen Halil Snopçe se ata mund të dalin nga qeveria nëse miratohet ky ligj, duke thënë se i dëshiron fat, ndërsa të njëjtën përgjigje e kishte edhe për pyetjen lidhur me paralajmërimet e kryetarit të BDI-s Ali Ahmeti se ata të revoltuar përbalancuesin do të dalin në protesta. Edhe ati dëshiroj shëndet dhe fat. Nuk e di kur do të vjen në rend ditë në kuvend e ligji për branitellat. Unë megjithatë jam kryetari i qeverisë dhe nuk varet prej neve, por kur do të vjen do ta ket për krahjen ton. Deputeti Halil Snopçe që vjen nga radhët e koalicionit Vlen deklaroi dje në emisionin Klik Plus se nëse shfuqizohet ligji për përdorimin e gjuhëve, gjuhës shqipe dhe miratohet ligji për branitellat, Vlen do të dalë nga qeveria. Nëse hyn në një aventurë tillë, në mënyrë ekspresë, nëse nuk sjellim dhe nuk e zgjidhim problemin, atëherë normalisht ka vend në qeveri, çfarë vendin qeveri. Qoftë me çështjen e gjuhës shqipe, qoftë me ligjin për branitellat, se ligji për branitellat nuk kalon. Dakord, është edhe garancia, ai ka mekanizmat dhe metodat e veta, sigurisht i ka bën analizat e veta. Eventualisht, nëse ndodh ajo tjetra, edhe aty s'kemi vend në qeveri. Po mos harrojmë se ligji për branitellat ka historinë e vet. Partnerët e koalicionit qeveritar kanë mos përputhje të pozicioneve edhe në lidhje me ligjen për balancuesin, si dhe për nismën për vlerësimin e kushtetueshmërisë së ligjit për gjuhën shqipe.